Në 5 maj, ditën e dëshmorëve të Adveut, Bashkia e Gjirokastër organizoi një program aktivitetesh në përkujtim dhe nderim të tyre. Organizimet u përqendruan në varrezat e dëshmorëve me muzikë patriotike të luajtur nga banda frymore, si edhe zhvillimin e homazheve të rastit. Të pranishëm ishin prefekti i Qarkut Odise Kote, kryetarja e Këshillit të Qarkut Lindita Rova, kryetari i Bashkisë Flamur Golemi, përfaqësues të institucioneve publike, organizatës së veteranëve e të tjerë. Ne përulemi me respekt dhe mirënjohje për gjithë ata burra, gra, djemë dhe vajza, për më shumë se 400 të rënë në Bashkinë e Gjirokastrës, të cilët nuk kursin asgjë për lirinë e Adveut. Ishte gjaku i tyre që bëri të mundur rështimin e vendit tonë e Shqipërisë krah fitimtarve. Krah asaj aleance, aleancës fitimtarve sot, aleancës NATO-s. Dhe shumë shpejt është detyra jonë që ta bëjmë vendin Shqipërinë pjesë të Bashkimit Evropian. Edhe një herë lavdi të rënëve i paruar kujtimi tyre. 5 maj është një ditë shumë e rëndësishme për popullin shqiptar. Në përgjithësi popujt kanë nga një ditë ose disa ditë që i kanë pika referimit të rëndësishme. Për popullin shqiptar 5 maj është dita e ndërgjegjes kombëtare. Kanë kaluar afërsisht 85-86 vjetë që nga 5 maj i vitit 1924 dhe ju e shikoni që kjo është një fest e freskët, është një fest që ndiqet në mënyrë masive nga njerëzit. Njeriu shqiptare do këtë fest. Arsyetimi sepse 5 maj është një ditë e ndërgjegjes kombëtare ka të bëjë me faktin që 5 maj është gjithmonë një ftesë, është një apel, është një thirrje për ndërgjegje kombëtare, për liri, për demokraci, për një jetë më të mirë. Dhe me këtë rast më duhet t'ju them të gjithë familjeve të dëshmorëve, të gjithë shoqatave të veteranëve dhe të familjeve të dëshmorëve, kujtimi i dëshmorëve të Adveut do të mbetet i përjetshëm dhe i lavdishëm. Këshilli i Qarkut ka qenë gjithmonë në një përpjekje për të përmirësuar dhe mirëmbajtur simbolet e luftës dhe do të vazhdojë të jetë një përpjekje të vazhdueshme për të mirëmbajtur të gjitha simbolet e luftës, lapidaret, varrezat, për të përkujdesur, për të ndriçuar dhe çdo nevojë tjetër që ato mund të kenë. Lavdi dëshmorëve. Ndërkohë familjarë të dëshmorëve kanë sjellë mbresa dhe emocione nga aktiviteti i tyre. Po tri ma firi të ketë, se Shqipëria vërtet, si e keshit të menduar, pra bëndet, vëndi lullzuar. Në këtë ditë të shënuar të 5 majt, ne kujtojmë të gjitha ta djemë dhe ato vajza të popullit shqiptar, të gjitha ta bi të klasës punëtore të asaj kohë, të fshatarësis, bujqë, qoban, shërbëtor, hizmeqar, nëzënsit e shkollave të mesme, gjimnazit, normalistët e të tjere të tjere që lanë bankat e shkollës dhe mund ju bashkuan luftës së madhe të popullit shqiptar të udhequr nga komandantët e nga komisarët që e kurorzuan me 29 ndorin fitoren e madhe të qlirimit të Adveut. Nuk harrohet kjo ditë, 5 maj, ku ne përkujtojmë dëshmorët tanë që dhanë jetën në luftën për qlirimin e Adveut nga pushtimi i huaj. Është gjak i derdhur që solli rinë në 29 nëndor të vitit 1924. Tërë populli shqiptar nuk e harron këtë ditë. Po ne, komunistët e mbetur pas përmbysjes e sistemit, jemi në vit të parë të mbrojtjes së luftës nacional-shqiptare dhe të vlerave të saj. Mohimi i vlerave të luftës antifashiste nacional-shqiptare tregon se njerëzit që e mohojnë këto kanë shesh trahti e kombëtare. Shqiptarë në mes të vendit dritë për gjithë e Ergjerinë, hapi kratë si Shqipojnë e më lartë të ngrëmë lavdinë, ti në zëmër në banë të rënës Shqipërisë i dhanë lirinë. Këta dëshmorët tanë hyjët pashuar kur, bitë e Shqipërisë më dhe Shqiponja për mbi flamurë.